kësel kuqja. Na ishte njëherë një vajzë vogël e cila e kishte emrin kësel kuqe. Ajo ishte shumë e sjellshme dhe e mirë, sa që të gjithë e donin. Atë e quanin kësel kuqe sepse qithmonë mbante një kësul të kuqe mbi kokë. Një ditë, nëna i tha kësel kuqes: "Kësel kuqe, merë këtë shport me ëmbëlsira dhe dërgoja gjyshes. Do t'i bëjnë mirë asaj, tani që është e shtrirë në shtratë dhe e sëmurë. Nisu me njëherë dhe ke kujdes, mos shko ka rruga e pyllit dhe mos bisedo me të panjohurit." Kësel kuqja mori rrugën për në shtëpitë të gjyshes, por nuk i dëgjoj këshillat e nënës dhe zgjodhi rrugën më të shkurtër, atë nga pylli. Rrugës takoi ujkun, por kësel kuqja nuk e dinte se ai ishte një bishë rrezikshme, prandaj te nuk u friksua, por e përshëndeti atë. Ujku ju afrua dhe e pyeti kësel kuqen: "Për ku je nisur kaq herët në mëngjes?" "Jam duke shkuar tek shtëpia e gjyshes sime, e cila është e sëmur dhe jeton në anën tjetër të pyllit." Ujko, për t'a vonuar kësel kuqen, filloi ta merrte me të mirë. "Shihje se çlule të bukura janë këtu. A nuk do i mbledhësh disa për gjyshen? E gjithashtu mund të pushosh pak e të dëgjosh këngën e bukur të zogjve." Kësel kuqja e dëgjoi ujkun dhe filloi t'i mbledhte ca lule për gjyshen. Ujku vrapoi për në shtëpi të gjyshes dhe trokiti në derë. "Kush është?" thiri gjyshja nga brenda. "Është kësel kuqja," u përgjigj ujku, duke u munduar ta bëj zërin e kësel kuqes. "Unë jam e shtrirë në shtratë, por dera është e hapur e ti, urdhëro, hyr brenda." Ujku hyri brenda, i u afrua dal nga dal shtratit të gjyshes dhe e gëlltiti gjyshen. Pastaj, veshi këmishën e natës së gjyshes, kapelen, syzat dhe ushtrinë në shtratë. Kur kësel kuqja erdhi tek shtëpia e gjyshes, u befasua kur pasi dera ishte e hapur. Ajo thiri gjyshen, por askush nuk u përgjigj. Kësel kuqja hyri brenda dhe i u afrua shtratit. Aty ishte gjyshja. Por ishte diçka e çuditshme me gjyshen, mendonte ajo. "Gjyshe, gjyshe, pse i ke veshët kaq të mëdhenj?" "Që të dëgjoj më mirë," u përgjigj ujku me zë të gjyshes. "Gjyshe, gjyshe, e pse i ke syt kaq të mëdhenj?" "Që të të shoh ty më mirë," foli përsëri ujku. "Gjyshe, gjyshe, e pse e ke gojën kaq të madhe?" "Që të të ha më lehtë." Dhe sa po tha këtë ujku, u qua dhe e gëlltiti kësel kuqen. Ujku ishte ngopur shumë dhe vendosi të flej. Ai gërhiste aq shumë sa që dëgjoi edhe jashtë. Aty pranë kalonte një gjyetar dhe mendoi: "Sa zë të çuditshëm bën gjyshja. Të hy brenda dhe të shoh se ç'po ndodh me të." Gjyetari hyri në shtëpi dhe pa ujkun të shtrirë me barkun e fryrë në shtratin e gjyshes. Ai me një herë kuptoi se kishte gëlltitur gjyshen dhe me shpejtësi ja drejtoi pushkën ujkut. Ujku i friksuar me një herë nxori kësel kuqen dhe gjyshen nga barku i tij. I ambati me të katrat dhe nuk u kthye më kur. Kësel kuqja, gjyshja dhe gjyetari drekuan të lumtur. Ndërkaq, kësel kuqja premtoi se çdo herë do t'i mbajë në mend këshillat e nënës dhe asnjëherë nuk do të largohet nga rruga e as të bisedoj me ata që nuk i njeh. Për më shumë përralla, për të vegjëlit tuaj, abonohuni në kanalin ton Gjirafa Video dhe pëlqeni faqen ton në Facebook dhe Instagram Përralla Shqip.